Moti kish vion të jetë prezent në gjirin e Durrësit duke kryuar pengesa në veprimtarinë portuale, bën me dije autoriteti portual. Tragetet e parashikuar për të lëndruar mbrëmjen e kaluar, nga Durrësi drejt barit dhe anës Jeltas, janë penguar në nisjen e tyre në oraret e përcaktuara. Për këtë arsye, nisja është bërë mëngjesin e sotëm. Ndërkohë, edhe forca e erës vion të jetë me tendencë në rritje duke pezulluar përkohësisht edhe procesin e përpunimit në terminalin perëndimor. Sipas meteorologëve, pjesa e parë e ditës do të jetë me vranësira të dendura dhe rreshtje shiu në të gjithë vendin. Por mes dita dhe orët vijuese do të përmirësojnë kushtet e motit duke I shvendosur rreshtje drejt zonave jug lindore. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por do të ulen në mesditë, duke u luhatur në vlera ditore nga 6 gradë deri në 24 gradë Celsius. Era do të frymë mesatarisht me shpejtësi 45 km në orë nga drejtimi jugor-jug perëndimor, duke krijuar në det thellëksimin 4 deri në 5 ball.